Unë zdua t'i ndrej 100 burra, një e deshta që është sa 100. Me më tradhu 100 herë prape pranoj tradhin e ti, se jo me ndashuru me në të marrë zeshtë. Anonim ju lutëm, jam 23 vjeqe nga Macedonia. Dua të ndaj historin time të marrë mendime nga jo. Kur isha 19 vjeç, ditën e parë që ja fillova fakultetit në vitin e dytë, unë njoftova me një djalë. Kemi fol vetëm një javë në internet, dhe më njëherë u takum. U dashurova në shikim parë, po ashtu edhe ai ishte dashuria e parë. Më mësoi si të dua. Por pas një viti na doli një problem. Unë ndajtëm, unë nuk u mërzita shumë zdipse, ndoshta nuk e deshta shumë. Por ai më telefonoi ke prap. Edhe lam u taku. U takum, ai prap më thatë të jemi bashk. Unë kur e shifsha smisha pat. Se e doja, por prap na filloj me probleme. Vetëm një vit ishim bashk, unë ndajtëm prap, por fatkeqësisht unë kom flejt me atë. Mos ofendoni se për dikot që e do bë gjithçka. Nëna ime e donte, por nuk ma dinte mu situatën. Nëna ime s'kishte shumë qef se ky nuk ishte as me fakultet, po më punonte si moler. Çdo ditë e thërsha në telefon, ai s'ma hapke, na janë bërtitke, po unë s'mujsha se e dojsha shumë. 3 vjet u lut në zot se unë s'kisha mundësi, fuqi çka të bëj më tepër diçka. E thesha me dalë zdilke, e shkun 3 vjetë kështu, për ka pak falëshim kontaktet nuk i hëmësha. Vitin e kalua shkoj në Gjermani të ojgja i vetë me punu, e ku shkoj më prentoj se kur djenë kemi me bo familje. Ke shumë mirë, gjithë natë falëshum, edhe pse kur i shkru isha i rike online WhatsApp, edhe kur e vetë shamë të ike, hejtja që shto kjo ma botën jetën atë më kontrolu. Dy janë fara se me ardhë, zdi për një heru ftof, nuk më shkru i kesen. Në zdo natë u kajtë, tu u falë, tu lutë në zëtë, prap shpesojshë. A jërë këto, musëm lejmëroj, dhejke me njeve kanë baru. Kur një natë hyra në Facebook dhe rastësisht e posh një vajzë i komentojke në foto, ajo e Kosovës e në Gjermani, edhe buna edhe e veta se a kofra jërë atë, tha po, edhe nga i momentu mbeta pa fjallë. I thash, pse sëm ke të regu, tha veç për qef. Thash, kur i lumë tërë s'ki mu konë, kur sëm ke lëndu shumë, edhe ma për 3 muaj s'kemi shkruhë. Në heri shkruisha, si më harrove, më dhejke, sens harrohet, a më qashto, më doke si kur me zërë peshtin me bodi qka. Për një nati tregova në nëstime se si jam on. Unë ndje shumë keq, zdin të qka me bo si non mo. E di kam gabu, për s'mun dhe mendet e ishdur. Jam në halt madh e me lot në sy. I lut në zotit më ndihmojet më bashkoj, se vetëm atë dua. A më zdi qka ka aj, e di se mdo, a më qka ka vesh një zot e di. E zgata pak më falni, edhe tash prap fillu me folje e thira të unëm erdh. Aj kur është afër meja është ndryshe, ja nisë me folj tha, unë me atë s'kom kontakt. Dullëm nja 2-3 herë, për prap tash e njejti u këthy. Unë zdua t'i ndrej 100 burë, një e deshta që është sa 100. Me më tradhu 100 herë prap e pranoj tradhin e ti, se jo me ndashuru me në të marrë zeshtë. Aj kur është me mu është kej tjetër, a më prap ndryshan. Tha mos hum ko me mu, unë nuk po muj. A më qka s'po mun, qka? Jam në halë shumë shumë t'mal. Falinderit shumë për mirë kuptim.